Kryeministri Edi Rama rrëfeu se ëndra që e lë pa gjumë është vaksina anti-Covid. Edhe pse thotë se sipas të dhënave 140 shtete në të gjithë botën, ndryshe nga Shqipëria, ende nuk kanë bërë qoftë edhe një vaksinë të vetme, ai mbetet shpresë plot se vaksinimi në vend do të shtohet akoma më shumë në popullsi në javët e ardhshme. Me synim që sezoni turistik i ardhshëm të jetë një sezon i lehtësuar në mënyrë të ndjeshme nga kërcënimi i infektimit. Tashmë që Bashkimi Evropian ka nisur kontaktet me Rusinë për mundësinë e marrjes së vaksinës që prodhohet atje, Rama thotë se diskutimi mbi vaksinën ruse apo edhe atë kineze nuk është çështje gjeopolitike. Ka shumë njerëz që kujtojnë se mosmarrja e vaksinave kineze për rusë nga ne është çështje gjeopolitike. Jo, nuk është kështu. Vaksinat nuk janë treg. Nuk kanë dalë në treg që shkon atje dhe i blen. Vaksina nuk ka. Ka që thjesht. Dhe nuk është vaksina kineze që ka dalë në treg edhe pse nuk përshkojmë e ta blejmë. Nuk është asë çështje çmimi. Çmimet kanë shkuar në stratosferë sot vaksina, po s'është asë çështje çmimi. Ne për vaksinat do lëmë çdo gjë tjetër. Në bashkëbisedimin me qytetarët e Lezhës, kryeministri ripërsëriti lehtësitë fiskale për biznesin e vogël, ndërkohë që tha se taksat për biznesin e madh nuk do të ulen. Ne ju kërkojmë dhe ju marrim 15%. Ata ju thonë 9%. Por 9% që tyre e ka bishtin braba. Sepse 9% që tyre është parapagim. Pastaj vin pagesat e tjera të ketë qeverisjes, të pafësisë qeverisë, të gjithë atyre që ata i kanë treguar sa herë kanë marrë gjë në dorë. Ne nuk do të rrisim taksa për biznes të madh, por ne nuk do të ulim taksën për biznes të madh. Në fund Rama nuk mbeti pa ironizuar kreun e Partisë Demokratike Lul Zimbasha. Po një gozhd të ngulur ka, mos thotë futa Shqipërinë NATO, se nuk shkon. Nuk shkon kjo punë tash se NATO e futi Saliu, në NATO e futi Luli, NATO e futi Iliri, tash kjo punë u ngatrua dhe në fund do dali që në fakt në NATO e ka futë Monika Shqipërinë.